Dalja e prujit të barqit nga shtrati ka kryuar jo pak probleme në rrugën e këti fshati, ku inertet arritën deri në aksin kryesor. Dëmjetë nga ndërmarja e shërbimeve publike pranë bashkisë Korçës kanë punuar gjatë gjithë natës, jo vetëm për pastrimin e kanalit, por edhe lirimin e rrugës së fshatit nga inertet. Edhe biznese që ndodhen në krahun tjetër të rrugës janë përmbytur ndaj etapës për normalizimin e situatës. Falenderojnë punonjësit e ndërmarjes që reaguan në kohë. Deri në lokal në ardhi ujë, po bashkia solli padromat dhe tëra me radhë mjetet dhe na shpëtovi nga kjo papisi. Proi i barqit furnizohet nga prind malor. Prurjet e mëdha të ujit sollen me vete edhe inerte duke e bërë të vështirë pastrimin e tyre. Gjatë shivave mbrëmë, ka patur është qarë lartë kanali dhe kemi shënë të natën që kemi punuar atë jo, me pa mundësi që të mbyllë një komplet nga që kishte shumë prurje ujë. Tani, çdo gjë është normalizuar, po japim kanalin që tjetë për rastet e tjera. Fatmirësisht nuk është krijuar problem për qarkullimin e mjeteve nga depozitimi i inerteve. Mjetet e ndërmarrjes së shërbimeve publike po punojnë për pastrimin e të gjithë shtratit të Projit, me qëllim që të mos ketë më dalje të ujit.